Vijon të mbetet problematik për qarkullimi normal të automjeteve, rruga ishtë kampi të punëtorve. Ndërkohë që i vetmi dhe i fundit investim që ka përfituar ky aks, ka qenë ai prej 6 milion lekësh të vjetër, të cilat u përdorën pas shumë denoncimeve mediatike të televizionit real për ndërtimin e murit mbajtës, duke qenë se kjo zonë çdo kohë është rrezikuar nga erozioni. Pamja që kjo rrugë ofron sot nuk ka nevojë për koment. Gropa të mëdha, ujrat që rrjedhin mbi rrugë jo vetëm si mungesë infrastrukturës nëntoksore, asnjëherë të sistemuar siç duhet, dëmtimi të vazhdueshëm të saj dhe kalimi i mjeteve të tonazhit të rënd. Banorët shprehen se megjithë ankesat e vazhdueshme askush nga Bashkia e Vlorës nuk ka marrë asnjë mas për sistemimin e kësaj rruge. Ka shumë ankesa, edhe as ti s'po vëdon. Shpejtëri. Jeni ankuar për rrugën? Ku do janë kosh? Se ku janë kosh? Bashkia ta rregulloi të hyjë ai që është kryetar bashkie, që kanë marrë vota ata këta. Tu të gjithë flasin banorët. Njerëz vjen që dashur. Jo se jam un banor i vjetër këtu për shkakun po flas. Ti ta shikoj rrugën, ne tu na deskalon do as dreta as. Oj, oj pisti kalon. Ske ku tan kuash. Këtë është akua është gjenim. Rruga në fjalë prengon shumë nxënësit e shkollës tregtare të cilët dy herë në ditë përshkojnë atë për të frekuentuar mësimin. Nxënësit shprehen se është detyrë e bashkisë të ndërhyjnë, ndërsa kanë bërë shpesh ankesa, por askush nuk i dëgjon. Duhet të veshim çizmet, thonë një maturant i shkollës tregtare, ndërsa një tjetër thekson se shpesh për shkak të pamundësisë për të kaluar, rrezikojnë orët e mësimit. Po është keq me ti shkon në shkollë? Po, shkon. Si është kur bieshi? Ku është bieshi nuk kalohet, është shumë keq. Është të marrë çizme pa fjalë, të marrë çizme të kalohet në shkollë. Po, kush mendoni se duhet të ndërhyj me një? Bashkia ta rregulloj. Nuk vjen në shkollë, bëhet shumë na këmb. Ti do të bëjmë mali mali tani. Jeni ankuar në një? Çfarë i kanë thënë? Po ta bëjmë. Kush për sipas jush duhet të ndërhyj? Unë bëjmë fat në orë. Bashkia zotë. Të dy ndërgohë se jeni në shkollë. E arnuar me 10 herë gjatë këtyre viteve, sa herë që një sezoni turistik, kjo rrugë cedon vazhdimisht, duke u bërë e pakalueshme në gjendjen që është edhe sot. Ndërkohë që nga Bashkia e Vlorës, edhe për këtë vit, aksi nuk është parashikuar për investim, çka do të thotë se gjendja e tij do të vijojë të rëndohet nga masivet e gropave në mes të rrugës dhe ujërat që kanë pushtuar atë gjithandaj.